Kur ja thyu vezët aty? Ja ka thyer. Ja ka thyer vezët në krevat. Si? Ja thyu vezët në krevat? Jo, ja hodhi. Se ma, se ma ajo e thata për të. E paska Se viser, jo, as fryme nuk e ka kot dhe as varr nuk i mba si gjithë ju këtu brenda. Kështu që mua më hëngshi kockat. Mbylle ti, Rizarta, shko, shkruj në një fletore bukur shkrimi. Do e shkruaj se kam shkrimin dhe mendimin e kam shumë të bukur. Po, duket, nuk e ke për këtu, e ke për TikTok. Tani me mua mos u merr, sepse përndryshe. E kam kudo, përndryshe çfarë? Po më kërcënon. Me po, çfarë po më kërcënon? Me çfarë po më kërcënon? Me këtë lojën këtu që po loz. Me çfarë po më kërcënon? Dhe s'di çfarë po loz. Me këtë lojën po të kërcënon. Këtë lojën tënde të shëmtuar nuk e bëj dhe nuk nuk aspiroj ta bëj kurrë në jetë të jetës dhe këtë lojën që bën ti. Me mua mos u merr. Po çfarë ndodhi tani që u çmend?